Një tjetër zë i bashkohet qëndrimeve kundër propozimeve të qeverisë për ndryshimin e ligjit për funksionimin e KLD-s. Unioni i gjyqtarëve shprehet kundër dispozitës sipas të cilës në rast procedimi penal ndaj një gjyqtari, KLD-ja duhet ta pezullojë nga detyra derisa të merret vendim gjyqësor i formës së prerë. Në letrën që Unioni ka dërguar Komisionit të Ligjeve, thuhet se imuniteti i gjyqtarëve është i kufizuar në kushtetutë dhe ata mund të ndiqen penalisht pa asnjë pengesë. Ndërsa një veprim i tillë nga KLD-ja do të ekspozonte pavarësinë e gjyqtarëve dhe gjyqësorit në një rrezik të shtuar, jo vetëm nga pushtetet e tjera, por edhe nga vetë palët ndërgjyqësore. Pra, cënon parimin e palëvizshmërisë së gjyqtarëve si një ndër garancitë themelore të pavarësisë së tyre, si dhe parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve, thuhet në deklaratën e Unionit të Gjyqtarëve.